السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم فرند ريم سلامات الدا سلامة بين عميري صلى الله عليه وسلم. نكت بروسي من جيسي دوات انداي ميو ني بروسي چه الزوا پرا ديسا ديدو دي چه ملا پر شتيبت يا زاكنشم دي چه نپرمس كساي بروسي دي كساي ندودية سيسي لپنيوه دو تشف كو اشت اي وت. ابو حمدون e kishte një fletore me emrat e 300 shokëve të tij. Po fletore me emrat e 300 shokëve. Tash na fletore smajmë e kemi telefonat, e kemi numrat e tyre, apo e kemi notesin. Pse e përdorti këtë fletore? Çdo nat e merrte fletoren edhe për secilin një nga një me emër dhe mbi emër bante dua për ta. Për në gjënat, subhanallah, ti rinë telefon, ti rinë televizor, ti s'ki kohë me bodu asë për vete, asë për printe tu, e jëmo për 300 shokë, subhanallah, ti s'ki vakë me bodu asë për hoqën tanë, asë për mësusin tanë, e jëmo për 300 shokë. Një natë, e kishte zonë gjumi dhe s'kishte mujtë me bodu asë për ta 300 shokët e ti. Edhe, e pa në andër, dikush i tha, ja, Ebu Hamdun, o, Ebu Hamdun, që, dheze qirion, dheze lambën, edhe, dhe thot, qëhu, edhe, mere fletoren, edhe bën dua, për këta shokët e tonë. Edhe u që, me njëherë, e kalli lambën, edhe mori fletoren, edhe fillojt bën dua, për 300 shokë, një nga një, deri sa, edhe e përfundej. Pra, për ashtu të pyetja, kush për neve qohat natën, edhe e së lambën, edhe e mërë notesin, e mërë telefonin dhe lutet për shokt e vetë që i ka të afën, shokt e vetë që i ka të zemrës, shokt e vetë nga cilët ka përfitu dituri, ka përfitu këshil, ka përfitu përvoj, ka përfitu dunja e ahiret. Subhanallah. Qaq ne e kemi lonë pasdore duan, që, si kur se thash për vete nuk lutemi, për printet tonë nuk lutemi, për grune dhe fëmite tonë nuk lutemi, e për mësusin dhe hoqën tonë nuk lutemi, e të mos flasin pas e për shokët e tonë. Kështu kanë qenë muslimanët e parë, kështu janë kujdesi për njëri tjetrin, kështu kanë qenë besnik në shoqërinë e tyre. Nuk ka qenë shoqëria veç për kafe, veç për shëtitje, po shoqëri ka qenë e cila e kanë nxit njëri tjetrin në shtimin e diturisë, në shtimin e adhurimit, dhe në përsosjen e virtyteve morale, sa kemi nevojë të jemi të këtillë. Të gjithë na, të korrigjojmë vetë vetën dhe të fillojmë e të kujdesemi për një tjetrin, jo vetëm kur të shihemi ta kujtojmë një tjetrin, po edhe në mungesë. Çka fiton Ebu Hamduni prej kësaj pune? 300 veta, për 300 veta lutet. Para më ndo, Meleku për 300 herë thot edhe ty, ka dhashtë Allahot njëjten. Pra nuk humë, realisht, kur ti bën dua për dikend, me leku bën dua për ty me njëjten gjo. Nëse e lutë dikujt, Allah me i dhonë dituri, me leku thot edhe ty. Nëse e lutë dikujt, Allah me i dhonë fmi, me leku thot edhe ty. Nëse e lutë dikujt, Allah me i dhonë pasuri, me leku thot edhe ty. Nëse e lutë dikujt, me i dhonë Allah moral të mirë, me leku thot edhe ty. Nëse e lutë dikujt, me i dhonë Allah pushtet, me leku thot edhe ty. Pra keq ka lutesh për shokët e tu, me leku thot edhe ty. Realisht, Ebu Hamduni për një me hargjë ke ko, ama realisht ma shumë se ketë fit e ke aj. Se qdo kush e fitoj ke duan që e bëjke ky për to, kurse ky e fitoj duat e të gjithve që i bënte, për të gjithë që i bënte, sepse për të gjithë me leku i theke edhe ty qoftë e njëta. Të bëhemi si Ebu Hamduni, të bëjmë një list me emrat të shokve dhe miqve tonë, e të lutemi për ta vazhdimisht që Allahu të jep prej të mirave të dunjas e të ahiretit. Zotë ju shpërblet, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.